Me sa dion në shtëpi, ju jeni të dy shefa shumë të mirë, po edhe Kelly gatuan shumë mirë. Kelly gatuan shumë mirë, por Kelly duhet të apranoj që Kelly kam suar të gatuaj nga unë. Aisa, po të temë... Si e Po e shikon? Mos më të që së shë e vërtet. Ka kaluar shumë kosila, nuk e më të më të njerise. Kelly në ditë të të skushtë asë një vesë, po të temë një gjëtë bukur ardit, Ishte viti 94, pra diçka e gjithë, unë nuk i kisha prindritu se një me më ishte shkuar për të kuruar në Itali, edhe uh, gatuan bashk, bashk i bashkë, hanë bashkë drejt në një herë, dhe unë i bëj një taf patate me mish, po jo varianti shqiptar, po varianti italian, me rozmarinë, me hudhër, me verdë dhe tjere, tjere. Edhe Kelly ka qenë shumë e hollë në atë kohë dhe nuk është nuk ësht, ka qenë një hamës i madh, nuk është kyçur sot. Edhe Kelly e mori tavën, e hëngri nga fillimi në fund, mbaroi tavën dhe tha do të martohesh me mua, tha pasi mba mbaroi tavën. Keni punuar në njërë të dy bashkë? Po, kemi punuar gjatë dy ditë. Pse? E u në fund të të ditve. Pse? Nuk e shia do të mesy. Po pse? Nuk ka qenë, nuk isha parë, nuk e kisha njërë që ishte njëri ka që arrogantë. Ishte një gjithë mërshme në punë. Kur ka qenë kjo ko? A shumë vite, kjo unë punojnë të Gazeta Republika, erdi atje të kënë e... Erdi për të nëndimuar, në fakt, edhe për të vendosur në punë dhe gjutë e huaj, se drejtën atë ko kemi pas probleme me për të mësuar t'i më tepër, rrëth lajmeve dhe... Po të tani, un, ne e tonim në, në një redaksim, un, nuk mund të bëja do të veqim, nuk, nuk kam që një egrë, të më thjeshtë kam bërë punën time. Njërë vartë që si të këthi se që ishtë njën. Ardit, kjo është një thashtë të themë që e bëjnë dhe për ty, për ndaj më sumë <laughs> Tani okay. e guptova përse në momentin që unë usmura dhe kur po diskutonim dhe thashme në Kel Demi, pa tjetër, duhet tjetër këtë djela shqiptare, që ka një gjë që ta përshkon me të një. Mirë. Tani, me fjallë të ëmbla, ku shi ka raportet më të mira? Keli. Keli është i omblë. Mm. Shë i qërë. Jo më të dy edhe jo më thotë shumë shpesh fjallë të ëmbla. Atërre, kemi përgatitur një lojë, për të nëzitur fantazin tuaj. Këtu kam disa shkronja, unë do t'ja u tregoj një nga një, dhe ju do t'i thoni diçka njëri tjetrit fillon me këtë shkronjë. Por, do t'ishtë e miraj që t'mos përsëris një fjallë njëri tjetrit. Oke. Dekord? Po përsi tjetër? Ma do t'a qeni. Do t'a vi pa tjetër një fjallë. Kush fillon një pari? Jo, shiko. Jo, bëjmë një gjë. Kuj t'i vjen fjalla e thotë? A, shumë e.